Një dukuri e re negative ka marrë hov kohëve të fundit e që është reflektuar edhe në kronikat e përdiqme të policisë. Bëjt fjalë për kërcënimet që po ju bëjnë qytatarve të moshave të ndryshme, duke ju kërkuar gjësende të ndryshme apo edhe para. Në këtë dukuri janë shumë të përfshirë dhe të miturit. Ditë më parë u raportua një i mitur që ishte kanosur nga një personi pa njohur që i kishte kërkuar para. Dërka sot, policia njofton për një njëzet vjeqar që e ka arrestuar sepse e ka kanosur me armë zjarë i një të mitur për arsyet të pa njohur atë dërimë të Dje në orën në 14.15 minuta, zyrtarët policorë të sektorit të punve të brendshme të tov, Departamenti i Funve të Brendshme në Gostivar, kanë privuar nga Liria, 21 vjeqarin me inicialet JS nga negotin e Gostivarit, i cili rrëth 15 minuta më par, ishte raportuar nga një imitur nga një të fshat, se kishte kanosur me armë zjari para shkollës ku ka mësuar në negotin. Jesë është ndaluar në stacionin policion në Gostivar dhe rasti është duke uzbardhur thuhet në njoftimin e policis. Ndërka që në rastin e dytë, një 57 vjeqar e ka kërsënuar një shqitës e në një dyqan në Gostivar duke i marrë kështu më shumë produkte të cilat ajo i shqiste. Pjestarat e policis të sektorit të punve të brendshme të etov, Departamenti i punve të brendshme në Gostivar, djerëthorës 19.10 kam privuar nga Liria 57 vjeqarin me inicialet AS nga Gostivar, Postivari, i cili paraprakisht ishte denoncuar nga një punonjëse në një lokal tregtar në Gostivar duke e kërcënuar dhe duke i marr disa produkte. Ai është ndaluar në stacionin policor në Gostivar dhe pas dokumentimit të plotë të rastit, kundër tij do të përpilohet para shtresë për katse, thuhet në njoftimin e policisë. Kjo si dukuri, si duket, nuk po i kursen as edhe qytetet e tjera. Policia në raportin e sotëm raporton edhe për një rast të këtill, por që ka ndodhur në Tetov. 61 vjeçarja me inicialet Z A nga Tetova, mbrëmjen e djeshme në orën 21:10 minuta në sektorin e punëve të brendshme Tetov, ka raportuar se rreth orës 18:00 në një rrugë të Tetovës, një i i mitur është sulmuar fizikisht nga një imitur tjetër. Organet kompetente njoftojnë se janë ndërmarrë të gjitha maset për zbardhje dhe dokumentim të rastit, përfshirë këtu edhe shkaqet që kanë çuar në këtë dhe në sulmet e lartë përmendura fizike.